Mirë se vini në debatin jeta në komunë. Kemi arme po, se sa i ka përmbush premtimet kujtari komunës e Kaçanikut Besimi Lazit. Nëse shohim investimet, po flas dy vite fundit, sidomos investimi më të madh në kombas i kryetar komunës në Kaçanik. Kur e mor fjalën kryetari, shish më do të fal realiteti imagjinar, s'kam mos më jetu në Kaçanik. Çka po ndodh? Pse po na shesin Kosovë fidane të helmume? Në këtë subvencion nuk është nga komuna. Kryetari komunës jashtëleshëm e merr mizën e vet me emrin e Lazi dhe e bën drejtorin ÇKMF, që nuk e plotëson asnjë kusht ligjor. Na pa të thonë që s'ko me pasi loza, tjerë na dul një, a ves një a ko halo? Këto punësimet familjarve që po shifën që ka ndodhër, mirë po punësimet më atë majën partia oke. Dajte me i kam Luzhën Begrad, dajte babës i kam e lezin Slatin, dhe e pse unë i fshatit Slatinës më thot që unë kam kushëri e kushërive dajve të babës, logarit e kjo që ka familjarizës. Ne e kemi shku me hullumtu se qka o bo në zonat industriale cilat i patët premtu. Se nuk është përmbush premtimi për zonën industriale? Është një investim mjaft i madh, ku ne vazhdimisht kemi bën kërkesë nga Ministria Tektisë dhe Industrisë. Këta kanë hjek edhe borë gjatë verës. Atë ju në Kaçanik në shtam prill dhe në që shur ka borë? Atë shku mirë mbajtja verore dhe dimrore, nuk përsakton a hjek lëq, a hjek shi, a hjek borë.